Kultivuese të bakteve patën mjaft bereqet këtë muaj. Kërkesa për prodhime vendore të qumshtit është rritur shumë fish e produktet janë shitur gati të gjitha. Do të futemi në javën e katërt që është rrit kërkesa për qumsht të freskët nga ne, nga prodhuesit. Dhe përpunuesit do të thonë sipas informatave ne që kemi tash të fundit në përstoqje nuk kanë asnjë prodhim tyre. Sipas Ardian Purinit nga shoqata e prodhuesve të qumshtit, këta të fundit gjatë prillit e kanë shtuar furnizimin për përpunuesit, ndërsa një artikull po mbizotron në treg. Është rrit më të madhe konsumi i djathit bardh. E nga shoqata e qumshtarëve thonë se kërkesa e madhe për produktet me origjinë shtazore nga ana qumshtorëve të Kosovës vjen si rezultat i ngritjes së çmimit të vajit të pallmës në nivel global për 70%. E kjo ndikon në ekonominë vendore. Mund të ngritën ferma të reja në Kosovë, nuk kemi derdhe të qumshtit, bë qarkullimi brenda për brenda i paras, rritet punësimi e shumë benefitet të tjerë. Ramadan Memaj kritikon përpunuesit që përdorin vaj palme sepse si pas ti ndikon negativisht në shëndetin e qytetarve. Andaj kërkon që produktet me origjinë bimore të rregullohen me ligjë. Do të bëj nivelizimi çmimeve në qoftë se qeveria Kosovës mendon se e re faktikisht mendon se nuk mund ta ndal vajin e palmës. Me këtë ide pajtohen edhe në Agjencinë Ushqimit dhe Veterinës, por jo edhe me kritikat për cilësi. Asnjë ngarkesë, asnjë lloj vaji të palmës nuk hyn në Kosovë pa e pasur certifikatën shëndetësore se ai vaj i palmës është për përdorim për konsum njerëzor. Vitin e kaluar, ish-ministri i Tregtisë Vesel Krasniqi ndaloi përkohësisht importin e vajit të palmës pas protestave të qumshtarëve që ishin dëmtuar nga pandemia.